Kubea ka një vit që është ndodhet në Gjirokastër dhe një nga hapësirat e saj u mendua si një risi ose diçka që duhej për qytetin e Gjirokastrës dhe ideatorja dhe kuratorja Edit Pula bashkë me një ekipin e saj që ishin njerëz profesionist, të këngëtar, të isopolifonist, muzikant, e kështu me radhë, u mendua krijimi një shtëpize të isopolifonis, dhe ku më mirë se sa në Gjirokastër, ku në çdo shtëpi pa tjetër dëgjohet një iso që njëri ja pret, tjetëri ja kthen, e kështu me radhë. Dhe u mendua që një nga hapësirat e Kubes, ne ofruam vetëm vendin fizik, dhe si pas një projekti të Institutit për Kontratën Shoqërore dhe me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës u krijua ky mini muze ose shtëpiza e polifonisë, e cila konsiston në historikun e isopolifonisë dhe bashkangjitur me këtë janë materiale të kuruara me shumë kujdes nga profesionistë dhe fati më i madh i kësaj shtëpize është ekzistenca e një tuneli i ndërtuar që në kohën e regjimit të Enver Hoxhës dhe emocioni i veçantë është përjetimi i zërit të isopolifonist teksa ecën për gjatë tunelit të luftës të ftohtë. Dhe sa herë që futesh, unë që futem me 10 herë në ditë duke shoqëruar, përjeton një emocion jashtëzakonisht të veçantë. Është një grup djemë shtërinj, Gjirokastrit, të cilët në drejtimin e Robert Bishës është një muzikant shumë i njohur, pianist që jeton në Itali, i cili ka kompozuar enkas për tunel e Kubes, një pjesë muzikë kontemporane bashkangjitur me ison e grupit Nektar, djemë të rinj të Gjirokastrës. Tani, përveç kësaj, çdo material që është i dukshëm dhe shikohet dhe dëgjohet, është në kuadrin e digitalizimit ose epokës së digitalizimit, në këtë ekran janë instaluar disa programe interesante, të cilat do t'i krijojnë mundësinë vizitorëve për të ndjekur historikun e isopolifonisë, një dokumentar shumë i kujdesshëm, gjithmonë ne insistojmë te profesionalizmi dhe tek gjërdja, të cilat janë të kuruara me kujdes. Instrumentat muzikor folklorit shqiptar, ku në momentin që ti prek dëgjon edhe çfarë instrumenti është edhe tingullin e tij, është shumë interesante. Edhe një historik i disa grupeve të polifonisë, grupi i Pilurit, grupi i Delvinës. Kemi edhe një program që është shumë interesant, të këndosh vetë, në momentin që ti do provosh të luash rolin e një këngëtari të isopolifonisë. Për kaq ditë është i hapur muzeu ose shtëpiza, ka një fluks turistësh të cilët futen me shumë emocion, dalin të hutuar, se të se kuptojnë qërë dhe të mrekulluar nga kjo pasuri që kemi. Është e mrekullueshme, sepse thash përveç informacionit që marrin dhe lexojnë me kujdes çdo gjë, përjetimi i zërit të tunelit, isos të tunelit dhe situata ose energjia që i krijohet është fantastike. Dhe me të vërtetë jam shumë e lumtur për këtë, për këtë mundësi dhe për këtë hapësirë që është krijuar në qytetin e Gjirokastrës.